Kështu që të gjitha komentet kanë qenë pozitive. Në anën tjetër, përveç muzikës, je kogja aktive edhe në politikë, edhe në Unionin e të Rive, edhe në partinë politike që je pjesë prej moshës 18 vjeqare. Si e ndonë jetën mes politikës edhe muzikës? Njeri mendoj që nëse kur është dëshira e gjenë edhe rrugën, e gjenë mënyrën për me i kombinu të gjitha, kështu që muzikën në çdo moment të lirë bëj muzikë, ndëgjoj muzikë dhe politikën, kur kemi angazhime apo evente për politikë, normal që unë jam e praneshme dhe mundohem me ndihmu në çdo aspekt. Eventi i fundit ku kam qenë, është kam qenë eftuar në Parlamentin Evropian në Bruxelles, si një prej 8 reprezentatuesve të Bavarisë së Epërme, dhe ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme. Të pëlqen më shumë të jesh në skenë si performuese muzikës apo në mesin e politikë bërzve? Mendoj që është shtirë me thonë, se muzika normal, unë jam rrit me muzikën, në fakt mi të regu edhe një histori që mendoj që për shtatët. Dy dit masi jam lind, e ka pyt një kja nanën, a bën me e bo një test regjimi të vajza e juj, të nana, urtnoni? Dhe mas 10 minutave, nuk e di sa, ka dalë që rezultati, kam thonë nanës, vajza ju është shumë muzikale. Kështu që unë prej moshës ditë që mundë me thonë që ju ditë që kom e bo muzikë gjithmonë edhe është e kom në venat e mija, në gjak e kom. Po edhe politika është diçka që mendoj është shumë e rëndësi, mundohem edhe me i përfasu të gjithë shqiptarët, në CSU shumë shpesh flasim për Kosovën përgjithsi, edhe po mendoj me muzikën, këtu që po ju lëshoj gjermanëve edhe kolegëve, që është një përfasim i mirë dhe nuk muj me nda, po edhe në skenën e du shumë, shumë kam dëshirë me dalë në skenë. Të duket fatë bardha që mund t'ja dalësh, janë dy karjera që mund të bashkjetojnë të kënjë persona, po jo, politika dhe muzika? Besoj që mundëm me a dalë. Fatë bardha, do të navish në ndonjë koncert në Kosovë, po jo? Me gjithë dëshirë, unë vjetë ashtu shumë shpesh në Kosovë, dhe vi me gjithë dëshirë gjithë në kamarë, me gjithë dëshirë, vetëm të regoni kur. Shpresoj që do të këtë një organizim ku edhe do të propozoj që të...